Dhe une ndiqja me interes luftën në Kosovë. Dhe duke qenë që isha marrë dhe me leksione, me shkrime, edhe fillova të shkruaje për një luftën në Kosovë, botoja në gazetën Rilindja që botoj këtu, e Kosovës. Rilindja e Kosovës, pa. Dhe një ditë bukur, më bje telefon një shtëpi. Më kështë gjetën më thonë që, jo një filani po, duam të bëjmë një takim me juve. Kush jeni ju? Jam një përfaqësues, thaj, shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ishte këtu në Tiranë. U takova me të, por i thash mbazi se para isha në shkollë. Edhe më kishin lexuar gjithë shkrimet që kisha botuar unë. Dhe tashi më direkt më propozuan duat na vish në luftë se kemi nevojë për oficera. Në luftë? Të shkoni direkt në luftë, shkoni në Kosovë. Po. Po tani kush ishte këte nga Liria të bënte në luftë? Dhe unë nuk e të quajta pyetje jo logike. Edhe e kundërshtova, ja, po mund. Edhe mirë pa... Qa e ofruan? Asgjë. Dhe për ditë më merin telefon, në çdo javë më të dielat më kërkonin për një kafe, dhe pas një dy muajsh, më kërkuan të bëja disa shkrimet të tjera, që ata kishin interes, u a bërë ato shkrimet, botuan dhe ato, botuan që dhe në gazetën që kishin ata në Zvicër, dhe mirë po më qepën keq, në me thënë, sa u mua më vunë pozitë vështirë, vura një pozitë, dhe se ti se do Kosovë, ti se do këtë pjesë Shqipërisë. Edhe më në fund pranova. Dhe pranova me një kusht të vogël fare. U thashë, unë do vete në Kosovë, dakord. Gruan e kam pa punë. Fëmijët i kam shkollë. Unë marë, u thashë, 300.000 lek në muaj mësus dhe me shkrimet që po bëjtë e kjuve. 300.000. Dua këtë 300.000 lek që të ma zëvënsoni, dakord. Dhe këtë 300.000 lek që ma zëvënsoni. Dhe kërë këtheva këtu, kujtuan së kësha në ardhë me thes me dolarë. Ju mërët këto, për zdo muaj, dikush i qënë të familje suaj 300 lek? Po. 300... Në këta, në nga ata që qënë të UÇK-së, po qënë këtu këmëdan. Po gruaj është të akord me këto? Gruan e gjeva. A nuk e të fare gruas? Gruas i thash, mua kjo gazeta që më botoj, dhe që delë në Zvicër, do me marë, më kam fëtuar dhe jemi atje në gazet, që të bëj shkrimi në gazet. Edhe gruaja e besoj, pasaj atere do i kiburi në Evropë, do vetë edhe unë në Evropë. Dhe kur mbrita në Kosovë, e mora në telefon. Mirë, po për drejkë atë ditë, në trathoj dikosh. Unisëm nga Makedonia, unisa bashkë me Hashim Thashin. Unisëm nga Tirana me Hashim Thashin? A i që ndronë të në Tiranë? Jo, vinde nga Evropa. Edhe, ata, një nga ata që nga shokiroj deri sa vam në Strug, ne vam në Strug dhe u sistemuam në një familje, e të atje do vini të namerin me makinë të shonin Kosovë. Dhe, atë ditë sa hëngër mushim, kur hapëm të dëgjonim zërin Amerikës, në orën 6 qëre kur fëkjej zërin Amerikës. Kur shikojmë ne zërin Amerikës? Sot të shnisur për Kosovë, Hashim Thashi me disa ofisjet e ja. U befasua. Mirë për kështë dëgjuar dhe grue. Po se kështë besua? Dhe u lidhë me atë punojësin e Kosovës që ishte në radio-televizionin shqiptar, për që ishte në satelitorin e paguante Kosova. Edhe kjo Aslani, u thashu në njifri këtë po, ja kini telefonin po, da bëjmë përgjegjështrimin. Dhe i bëjmë përgjegjështrimin dhe i thamë, tani me të fillua lejme të juve në televizionin shqiptar satelitor, do thoni që Hashim Thashi sot do ka takim me ministrën e jashtëm të Gjermanisë e Kishavë në Tiranë. Edhe bëjmë përgjegjështrimin. Dhe kërë mbrita në Kosovën, mora në telefon shpinë, nuk kruja e kishë marrë. Nuk duron dhe të asjaroja unë, po pëse më mashtrove, të këva në duftë, si që ka një nënë, gjitho gruaj, më nënë e fëmire. Dhe kështu që s'kishë bëndë e më gruaj dhe fëmijit, s'kishë një bëndë. Je penduar që vajtë e në atë luftë? Absolutisht. Nuk je penduar? Absolutisht, jam krenar që vajtë e në luftë. Të vjen ke që njerëzit që drejtuan atë luftë janë tani në...
Ishim 5 oficera shqiptar që kemi qenë luftë në Kosovë. Nga këta 5, 2 janë vrarë, 3 janë gjatë. Dhe kur erdhëm këtu, pas e më mbrapa erdhi dhe djalim luftë Kosovë. Edhe djali? Po, ma mor, erdhi me Amerikanët pasaj në luftë Kosovë, por gruan më pëshoj nga puna pandeli majkua, për nën dhe grua terroristë. Si, si, në kohën që ishit në Kosovë. Kur erdha këtu, në mbas lufte. Mbas lufte. Nën dhe grua terroristë. Terroristi. Pandeli majkua, qlirimtari Kosovës. Po, qlirimtari Kosovës. Dhe dy shokët e tjerë të mi, pa punë. Ju që erdhën ka lufta. Dhe, është turp të themi, por në dhjetor të vitit 2000, ishim këthyrë në këtu, më thret Sabit Broka, të mirin pjesë të mirë edhe ta dy shokët e tjerë të luftës, dhe më thot që i kemi përvjetorin e ushtris, ditës të ushtris kryuar nga qeveria Ismail Qemalit, në 4 dhjetor, dhe të venim atje, do vinde dhe presidenti Majdani, po e thonë për herë të parë me zë figurë, se me shkrim e kam thënë, dhe t'i themi tha që të ktheheni në ushtri. Dhe i mbrojnë edhe dy shokët e tjerë, unë edhe bam në shtëpi qendrore në Pej, mbaruan ato leksionet, dhe zbritëm në koktej. Kur zbritëm koktej, në dha shenjë u afruam dhe atje që presidenti, ministri i mbrojtjes zoti Vuka, dhe shefi shtabi për njëshim një pëllum, si kështë, qazim. Qazim. Dhe i thot presidenti që këta tre oficera që kanë shpëtuar janë gjallë, në nderuan Shqipërinë se do në kishtë përpruar historie. I thot Sabit Broka i cili ishe këshiltari president për që ishe në ushtris. Dhe që mirë t'i këthejmë në ushtri. Presidenti Majdani i tha, po të këthejmë këta të tre, duhet lirojmë tre të tjerë. Dhe u vu në pozitë vështirë Sabit Broka, dhe i tha, jo, zoti president, si jam dakord, si si dakord, të lirojmë 30 dhe e shpak. Jo, se bëjmë do të, atëre mund largojmë, edhe u larguam, nuk qëndrojmë koktej. E more vështirë, për gjenë e pjotë, jështë bëtë. Për se ka mundë, si asë njerë nuk ka... Dhe është një gjë interesante, në vitin 2010 ishtë përmirësuar ligji për statusin e dëshmorit. Në Shqipëri, dhe dëshmorët e vrarë në Kosovë, që janë rreth 32 veta, njifën dëshmorët të Shqipërisë. Kurse në statusin e veteranit të luftës, nacionalit shqiptare, nuk njifemi. Njifën të gjithë shqiptare që kanë luftuar kudo në botë kundër nazizmit, po jo ne që kemi luftuar në Kosovë dhe Maqedoninë në Preshev. Kundër Serbëve. Dhe justifikimi, po kjo është për luftën e dytë botërore. Mirë, por në 98 kushtetutës ne e kemi që një... Kemi luftë është ajo? Në kënenin 8 kushtetutës, njëfe që Shqipëria mbronë interesat gjithë shqiptarë u këto që janë. Pra edhe ne nuk njëfemi veteran në shoqata veteranve të luftë në nësuan shqiptarë e Shqipëri. Fara, asë një. Dhe këj ligjë është përmisua në 2019. Edhe nuk është futë. Ja, vlenë atëre të mbrosh interesat e shqiptarëve këto që janë, kushtat di shteti? Si është kërë? Ma di ndërgjegja. Se unë e ndje vetën shqiptarë.